U rëtrimi thonë ati që mban pushk e qet pushk. Ati që lufton për ftyrë dhe mërët vetin. A, jo, shazotën nuk jenë të hisë. U rëtrim, shqiptar, është ai që nuk e ka bo vetën me vra pushk e asaj vetë nuk vrekan. Urni e trimni është me qit pushk për vatan. Thank you.